Ja ku jemi përsëri së bashku të nderuar teleshikues dhe sigurisht pas opinionit të zotit Gjuraj në raport me arsyet pse Izraeli nuk e njeh akoma Kosovën dhe sipas opinionit dhe prognozës së zotit Gjuraj kjo mund të ndodhë shumë shpejt, pra duke referuar dhe vizitës më të lartë të shtetit shqiptar në Izrael. Por unë do të dëshiroja të sillen në vëmendjen tuaj dhe opinionin e ekspertit të çështjeve sigurisht, zotit Ilir Kulla për dy element, por le të flasim për elementin e parë. Pse zoti Kulla sipas jush nuk kemi akoma një njohje të realitetit kosovar nga ana e politikës zyrtare të Izraelit? Arsyeja dhe deri tanishme besoj ka qenë lidhur me dy faktorë. Faktori numër 1 ka qenë fakti që Izraeli nuk ka dashur që ta fus veten në pjesën e le të themi në të ashtu quajtur në hartë të krizës. I ka mjaftuar krizat që prodhon vetë dhe që ka drejtuar vetë dhe ka gjykuar që kur kjo punë të marrë zgjidhje atëherë edhe ne do të shkojmë drejt njëjës Kosovës. E dyta, mendoj dhe prandaj gjykoj që shumë e rëndësishme vizita e kryeministrit të Shqipërisë në Tel Aviv. Mendoj që ata kanë pasur dilema të mëdha në raport të marrëdhënieve që ka Shqipëria, sepse duam zduam ne shihet Tirana si pika e referencës për Shqipërinë në Ballkan. Në raport me OKI-n, me Ligën Arabe dhe në raport me Izraelin. Vizita e tanishme dhe qartësimi në vitin 2011 i të gjitha marrëdhënieve politike që ka Shqipëria me Izraelin, pra dhe forcimi i kësaj lidhje, do të jap shtys këtij procesi. Unë nuk jam as entuziast si do të ndodhë shumë shpejt, por unë gjykoj që do të kemi disa hapa pragmatist, cilat do të tregojnë që realisht Izraeli po lëviz ka vullnet për këtë. Dhe një ndër hapat mund të jetë ndoshta si hapi që ka marrë qeveria greke që të ketë një zyrë përfaqësimi në Prishtinë pa deklaruar njohjen, pra një njohje de facto pa deklaruar një njohje de jure, e cila është një proces që do të vi më vonë. Dhe dyta, unë mendoj që ata po presin në fund fundit edhe rezultatet e bisedimeve Prishtinë-Beograd, sepse ka shumë zëra diplomatik në Bruxelles dhe në Washington, që thonë që në fund fundit problemet që mbeten nga pas pavarësisë Kosovës, pra pas 2008-ës, mes Prishtinës dhe Beogradit, do e vetëm mënyrë për të zgjidhur, do t'jenë negociatat e drejt për drejta, cilat natyrisht nuk janë të leta. Sigurisht kanë të leta negociatat. A më të sërë diçka këtu, Ilir? Ndoshta, më lejoni të nënvizoj këtë fakt. Pa ka një qëndrim disiparimor në raport me këtë që thotë Iliri, pra, pavarësisht se ne jemi përpjekur të argumentojmë se pavarësia Kosovës ishte një pavarësi e koordinuar, pra nuk ishte një vendim unilateral, e njëjta gjë ndodh edhe me implikimet që mund të ketë pra me shtetin e ardhshëm palestinez. Dhe ky është një qëndrim që pala izraelite e kanë nënvizuar, pra që të vijë seriozitet i bisedimit drejt për drejtë, edhe pse ne jemi përpjekur ti bindim ato dhe ta nënvizojmë fort këtë fakt që absolutisht plotësisht dakord, sepse të shpallësh pavarësinë një shteti kuptohet që do të ketë bisedimet dhe dialogu, domethënë është mjaft i rëndësishëm, por rasti i Kosovës edhe për këtë arsye ka qenë i veçantë me rastin e territorit palestinez, sepse Kosova nga 98-99 deri në 2007-ën pra, që më falin pra deri në momentin kur u shpall pavarësia, ishte nën administrimin e OKB-s, apo jo, bisedime kishte, pra gjithçka ishte koordinuar me Shtetet e Bashkuara, me vendet e BE-s, dhe pastaj shpallet shteti i Kosovës. Diçka pra, një praktik jo e njëjtë si tush në rastin e territoreve palestineze. Kjo është, por edhe një moment e shumë i rëndësishëm, për cilët unë mendoj që me kohë janë dhënë sinjalet dhe qëndrimi i Izraelit nuk është si i pesë vendeve të BE-s. Kur vendet të ndryshme kanë dhënë opinionin e tyre në GND, në Gjykatën Ndërkombëtare të Drejtësisë, Izraeli nuk ka qenë prezent për dhënë një opinion qoftë edhe kundër Kosovës, siç ka ndodhur me disa vende. Pra ka marrë një pozicion si tush neutral, duke ndjekur zhvillimet, plus ato që tha Iliri me të drejtë, dhe unë besoj që janë rrethana specifike për atë shtet, dhe pas kësaj vizite
jam i sigurt që gjërat mund kemi lajme të tjera. Po në raport e CEKU zoti Gjuraj pak më përpara për zhvillimet në atë rajon, pra është folur nga shtypi britanik, po hym në fushën tuaj specifike. Është folur nga shtypi britanik për një sulm të mundshëm të Izraelit ndaj Iranit. Sipas shtypit britanik me mbështetje logjistike të SBA-s. Si e gjykoni këtë, thashë them, mediatik, sigurisht jo rastësisht vjen nga Londra, me një rol të jashtëzakonshëm në politikën globale, e sigurisht dhe me zhvillimet në Europë. Si e gjykoni këtë, thashë them, të vërtet, apo... Çështja nuk është edhe aq e re, ka një historik të vetin. Më lejoni t'ju kujtoj që programi bërthamor i Iranit është një çështje që i shqetëson të gjithë. Vjen që nga 2003-shi, nuk është çështja që shqetëson Irani për shkak të energjisë bërthamore. Mm-hmm. As një raketë e mundshme, sepse i vetëm shtet që mund të jepte një aftësi të tillë juajtje e Iranit nga pikpamja ushtarake do të ishte Rusia dhe në gjykimin tim. Mund ta kishte bërë në këto nivele shumë të larta ka një marrëdhënë edhe një lidhje shumë të fortë politikës amerikane me ato ruse. Gjykoj që ministri i jashtëm Lavrov është një diplomat i klasës shumë të lartë dhe ka arritur që të ketë marrëdhënë shumë të mira nga ky pikë vështrim me politikën aktuale amerikane. Por ka të bëjë me një element tjetër. Dhe këtu hyn në lojë Izraeli. Domethënë, çfarë mund të ndodhë? Toninë me drejt përsëriti më përpara tha, shiko, mbështetja që Irani ka dhënë në organizatave tila, sidomos në rastin e Hezbollahut, apo edhe grupimeve tila si Gjihad Islamik brënda Izraelit dhe Palestinës, e cila është një organizat totalisht në duart e Iranit, nuk është si Hamasi që ka pasur një aleancë me Iranin, për fakt është pro-egyptiane, janë sunit, kanë tjetër shtrirje, do më thënë, politike fetare. Në rastin konkret, kemi dy çështje. Mundësin që një kamikaz me një valigje në cilën ka material bërthamor mund të bëjë një masakër mes Tel Avivit apo të Jeruzalemit dhe të rrezikoj pra plasjen e një lufte botërore që do të çonte në zhdukjen e Izraelit nga harta, që është në fund fundit projekti politik i shumë grupimeve politike në atë pjesë të botës. Dhe kemi mundësinë e dytë që nëse ngjarjet në Siri nuk marrin për mirë, por Siria do të kthehet në një vend, në një arenë ku sunitët dhe shiitët e botës arabe do të përplasen me njëri tjetrin, rrezikon që për shkak të pozitave delikate që ka Hezbollahu brenda Libanit, faktin që kontrollon pushtetin, ka gjysmën e kontrollit të territorit, dhe në fund fundit kontrollon gjithë pjesën që shkon për nga kufiri me Izraelin. Pra, në të dyja rastet, rrezikon që Izraeli o të ketë një luftë e cila do të kishte përmasat e një lufte gati botërore në kufin të vetë, ose do të ketë një sulm të përbërëndshëm drejt për drejt. Duke qenë që qeveria iraniane as nuk e çon në përmend që të bëjë ndonjë hap mbrapa në raport me planin me projektin bërthamor, se do të kishte asgjë të keqe nëse Irani, që është një fuqi energjetike sepse ka gaz, ka naftë, është prodhuesi numër 2 i gazit në botë Irani, nuk do të kishte asgjë të keqe që Irani të koordinonte me Agjencinë Atomike të Kombeve të Bashkuara programin e vet bërthamor. Ka dhe Irani drejt siç ka Pakistani, India, apo këtë ju në Brazili, që të ketë edhe aji energjinë e vetë të pasër bërthamore. Ama, nëse ky program nuk ka të bëjë me energjinë, për është një program ushtarak, unë gjykoj që realisht, Izraeli kërcënohet në të ardhmen e vetë në raport me eksistencën apo mos eksistencën e vetë. Kjo është e para. Pra nuk është vetëm çështje e presidentit Mahmud Ahmedinejad. E dyta, dhe unë gjykoj që kjo shumë e rëndësishme, ka të bëjë me faktin që ju përmendët Shtetet e Bashkuara dhe Britaninë e Madhe. Mos harroni që këto dy vende janë NATO. Dhe mos harroni që në nenin 5 të NATO-s, në rast se njëri nga vendet kërcënohet, në rast se një vend reagimi është kolektiv. Hyn në luftë,
e gjithë NATO ka hyrë në luftë. Pra praktikisht qëndemi një luftë botërore në një realitet të tillë. Dhe mos harroni që unë e thash më përpara në konceptin e fundit strategjik të NATO-s, siguria e mesdheut jugor, jo vetëm për shkak të gazit dhe konfliktit për gazin që po zhvillohet atje, po edhe për shkak të faktit që është kufiri i NATO, sepse Turqia është në kufi me Iranin dhe me Sirin, por edhe me Armeninë dhe Azerbajxhanin nga ana tjetër, pra në Kaukaz, dhe çështja e ekzistencës apo mos ekzistencës së Izraelit, prandaj tash që do duhet një vullnet politik i vendeve arabe, kthehen në prioritetet e politikës së jashtme të NATO-s. Dashje pa dashje edhe prioritetet politike sigurisë të një vendi të NATO-s, një vendi të vogël të NATO-s, siç jemi ne, sepse jemi edhe në rajonin e Mesdheut. Tani, në kushtet kur e gjithë ajo pjesë e botës po shpërthen, në kushtet kur ka regjime të mundshme, imagjinoni sikur të ndodhte e njëjta gjë që po ndodh në Egjipt, të ndodhte në Pakistan, një vend me një fuqi bërthamore. Imagjinoni që në Pakistan që ka fise, raca, grupe ekstremiste, fundamentaliste, lloj-lloj të vinin pushtet dhe të merrnin poses për armët bërthamore. Bota rrezikon të shkojë një luftë bërthamore në një rast të tillë. Atëherë, thuhet, ka thashë theme, por nuk është e konfirmuar që Izraeli vetë posedon armë bërthamore. Pra, imagjinoni se çfarë masakre do të ishte në një rast të tillë. Prandaj, ndoshta një sulm preventiv i menduar me, unë e kam dëgjuar këtë histori që në 2007 për Tetës. Madje në atë kohë bëshin llogari që sa rrezet gjatë veprimit mund të kenë raketat balistike iraniane dhe thuaj që në 2007 ato mund të mrinin atje ku është Greqia sot. Pra, mund të mrinin në Evropë. Një nga arsyet pse politika amerikane, dhe më thënë, atlantike e NATO-s ka kërkuar që të ngriheshin sistemet raketore mbrojtëse në lindjet e Evropës dhe në Turqi, dhe në Turqi, është pikrish kjo. Prandaj, unë mendoj se nëse një plan i tillë do të kishte në fokus vetëm goditjen e atyre fabrikave, atyre kantiereve, atyre pozitave geografike ku po zhvillohet programi bërthamor iranian, do të ngjante me sulmin që bëri Izraeli në vitet 80 kundër projekteve bërthamore që kishte Saddam Husseini në Irak. Atëherë do të ishte i suksesshëm. Në rast se ky sulm do të ishte i një stili të gjerë, pra nuk do të ishte vetëm një goditje me raketa në atë vend dhe azgjësimi i këtyre projekteve bërthamore, por do të ishte me avion, do të ishte një sulm i vërtet, atëherë do të gjendemi invazion. Jo, nuk është invazion, sepse nuk ka lidhje drejt për drejt territori, po do të ishte një sulm ushtarak i drejt për drejt, atëherë do të gjendeshim në një situatë komplet të re, e cila do të nuk do të kishte të bënte më vetëm me një konflikt të mundshëm mes dy shteteve që nuk e kanë njohur kurrë njëra tjetrën, Izraelit dhe Iranit. Për hir të vërtetës, marrëdhëniet e Izraelit me shahun e Iranit para 79-s kanë qenë të mira, por do të ishte një gjë që do të përfshinte sigurinë e mbar kësaj pjese të hemisferës veriore të globit, dhe që unë gjykoj që është ndoshta edhe më e rëndësishme. Okay. Unë, duke ardhë për në emision, lexova një prononcim të fundit të kryeministit Netanyahu, i cili thonte se gjitha opsionet janë tavolin, raport me Iranin. Në fakt, pra dhe opcioni goditjes. Po, deri sa thot gjitha opcionet janë në tavolin, do të thot që i përfshin edhe kjo. Nga ana tjetër, thanë, Britania Male po flet për atë që i qunë koordinim të sankcioneve me Shtetet e Bashkuara dhe me Kanadan. Dhe unuroj që të nervizohet fort kjo dhe të mund të shmanget opcioni si tush i ndërhyrjes ushtarak ose i luftës. Ajo çfarë Iliri përmendi është vërtet ajo me shahun, sepse shahu filloi përpjekjet e para për ta modernizuar si thosh atë shoqëri. Pastaj fatkeqësisht edhe pse njerëzit në atë kohë kërkuan më shumë liri, dolën në rrugë,
me shumë drejtësi, sot vendi sundohet, mund themi, përsa korë ka represion në opozitës, nga një regjim teologjik, nga një regjim teokratik, i rrezikshëm, naturisht, dhe ndoshta përpjekjet e ndërkombëtarëve përfshi këtu edhe Turqinë, që është një vend mjaft i rëndësishëm, mjaft influent. Rusia natyrisht ka ndikimin e vet në Iranin dhe në lindjen e mesme, të mund të nxiten ndryshimet e brendshme atje. Kuptoj që kjo kërkon shumë kohë, pra por nga ana tjetër ne duhet të kemi qartë që Irani nuk është as Iraku as Afganistani. Është cinike thotë, po ka një lloj stabiliteti, është një vend si tush me, po themi, konsoliduar, pavarësisht se nuk është vend demokratik, dhe në këtë aspekt, unë Iranin konsideroj një rast mjaft të rrezikshëm. Fatkesisht, për arsye se Irani tani përbën kërcënimin kryesor për Izraelin, kjo është arsye që vetë Izraeli nuk e ka, të paktën në këto kohë, prioritet rikthimin, madje nuk e dhanë fare sinjale për rikthimin e bisedimeve për paqe me palestinezët. Pra, si mund bëjë rikthime e bisedime për paqe, kur palestinezët bënë ato që bënë kështë në OKB? Pikërisht, pra, ja dakord, po e them edhe në raport me prioritetet që ka vetë, sepse paralelisht ato mund ecin, sepse thash edhe njëherë, kjo nuk do të thot që ka ndonjë solidaritet të mallë të president Ahmedinejad apo të Iranit për poplin palestinez dhe për... Pikërisht. Kjo është absolutisht e vërtet, por kjo përdoret, apo keq përdoret politikisht, por nënvizohet këtë fakt për të thanë që sa vështirë është që ti... që palet, pra Izraeli dhe Palestina, me qenë se fokus i bisedës tonë është pikërisht këtu, ti rikthehen bisedimeve për paqe, për arsye të kërcënimit kryesor që përbën, është njëjta situatë me Sirinë, njëjta situatë me Sirinë dhe duhet ta mbyll. Përpara se të fillonin si thua ato revoltat e brendshme në Siri, apo edhe ai tensionimi i marrëdhënieve midis Izraelit dhe Turqisë, bisedohi midis Izraelit dhe Siris për lartësit Golan. Bisedohi. Bisedohi në Stambol dhe ka pas rezultate, naturisht gjithçka ka qenë latente, ka qenë e fshehtë atje, mjaft pozitive dhe një avancim të rezultateve të bisedimeve në mendërmjetësimin e Turqisë. Pra, ky vit ka qenë, ngjarjet kanë qenë të paparashikuara, dhe ndoshta ndryshimet në vendet Afrikës Veriore, apo pra në vendet e Magrebit, në linjën e mesme, si tush kanë shmangur, kanë lënë mënjan disa prioritete që ishin deri para një vitit, dhe kanë sjellë në tavolinë çështje të tjera që në fakt janë shumë sensitive, shumë delikate. Dhe raporti i çështja e Iranit dhe apo një sulme të mundshëm të Izraelit, po unë besoj që veprimet e Izraelit do të jenë të koordinuara me të paktën me Atlantikun Verior, siç ta me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me vendet e NATO-s. Po, çfarë dëshironi të shtonin për të arritur mbyllje? Shiko, unë do ta mbyll me një lajm ndoshta jo të mirë për njerëzit, për ata që dëgjojnë, që bota fatkesisht, për shkak të zhvillimeve dhe rrjedhave që ngjarjet kanë marrë, është shumë afër një luftë e tretë, cila natyrisht nuk do ketë për masat e një luftë botërore globale, por në epokën e globalizmit edhe një luftë rajonale do të krijoj efektet të ngjashme me atë. Dhe kjo për shkak të faktit se rrjedha ngjarjeve ka marrë një drejtim tashmë të pakthyeshëm, kërcënohen dhe rrezikohen që shtetet të cilat për shumë vite kanë qenë, natyrisht kanë qenë diktatura, por kanë qenë vende stabil dhe kanë pas regjime laike, të kthehen dhe të kemi rastin e të na përsërisin rastin e Iranit, duke krijuar tashmë quajtur demokraci teokratike. Rrezikohet që Siria të kthehet në një ish Jugosllavi, pra duke u shpërbërë nga një luftë e gjatë dhe civile. Rrezikohet që Irani bashkë me Sirinë dhe bashkë me forcat politike që përkrajnë ata në Liban, të fusin Libanin në një luftë civile, pra rrezikohet që gjithë kjo hartë, kjo pjesë e botës, të futet, të zhytet në konflikt. Dhe unë e thashtë më përpara, fatkesisht, presidenti Mahmud Abbas i ka shërbyer shumë mirë këti projekti, i cili... Që askush do të dëshiroj. Është një projekt, për hirtë vërtetës, jo vetëm askush nuk do të dëshiroj, po është një projekt që kërcënon sigurin e të gjithë.
Me drejt. Okej. Okay. Ju falenderoj, zotri, që ishit me mua dhe sigurisht me teleshikusin në SRTV. Folëm për relacionet Shqipëri-Izrael dhe kur flasim për një vend si Izraeli, padyshim që interesat analizat zgjerohen më shumë në atë rajon, ka një rol kyç në një vend shumë kompleks që zoti Kulla si ekspert i çështjeve të sigurisë e mbylli me në analizën e tij me mundësinë e një konflikti. Koha i vërteton të gjitha, shpresojmë që zoti Kulla të gabojë, megjithëse ndyshoj nëse do gabojnë këtë rast. Ju falenderoj që ndjetën me ne. Faleminderit Kulla, faleminderit zoti Gjuri. Natën e mirë.